nga Londra në New York City dhe nga Perth në Paris, aktivistët e klimës do të marrin pjesë në një grev të përgjithshme globale, në atë që pritet të jetë dita më e madhe demonstratave klimatike në historinë e planetit. Një marshim në Melbourne, në qendër të Australisë, ka mbledhur tashmë një turm masive. Ky është Melbourne. Janë mbledhur më shumë se 100 mijë njerëz. Klimate Strike Greens, tha një demonstrues deputeti Greens, Adam Band, i cili përfejson vendin e Melbourne në Parlamentin Federal. Greva globale e klimës është e një seri të treta në një serit ubimesh klimatike të organizuar nga nëzënës të shkollave dhe u dhejshur nga 16 vjeqara Greta Thunberg, por nuk janë vetëm të rinjë që marim pjesë këtë muaj, janë grupe pune dhe humanitare, organizata mjedisore dhe punonjës të disa prej markave më të mëdha në botë, gjithashtu të vendosurat të marim pjesë.